Videoja që mund ta çoj në burg Vali Corleonen. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Prokuroria speciale ka autorizuar hetimin në ndyshimin për një vepër të rënd penale ndaj Vali Corleones, figurës kontroverse të showbizit nga Gjilani. Policia e Kosovës, bazuar në një urdhëres të gjykatës, bastisi shtëpinë dhe lokalet në pronësi të Valentino Corleone në Gjilan të Enjtën. Sipas njoftimit të policisë, hetimet ndaj Corleones kanë nisur shkaku i një video në rrjetin social TikTok, ku Vali kishte prezantuar para me ngjyrë. Në videon e publikuar shihet Vali teksa shfaq një shumë prej 500 euro me ngjyrë. Hetimet ndaj tij mund të zgjerohen pas sekuestrimit të disa kontratave notariale në lokacionet e bastisura të Enjtën. Corleone ndodhet në arrati nga policia e Kosovës. Ai ndodhet nën hetime nga Prokuroria Speciale për pastrim të parave, ka thënë policia përmes një deklarate për media të Enjtën.